të diskutojmë pak për gjitha zhvillimet që kanë ndodhur deri tani edhe me kolegen Arestina Skënderi, e cila i ka ndjekur punimet nga parlamenti dhe ndodhet tani në ambientet jashtë saj. Arestina, atëre, sikurse e përmenda edhe pak më parë, më shumë po diskutohet jashtë në deklarata dhe në bashkëbisedime me gazetarët se sa po zhvillohen punime në brendësitë të kuvendit. Një numër i ulët në fakt deputetësh deri tani apo jo? Shumë fokus e kemi pasur tek deputetët e Partisë Demokratike, deputetët e koalicionit Bashkë Fitojmë, të cilët kanë qenë pjesa më e madhe drejtues politik në qarqe në zgjedhjet e 14 maj për të pyetur pikërisht se çfarë duhet bërë Partia Demokratike deri më tani, cili do të jetë hapi i zotit Berisha pas humbjes së thellë që pësoi në zgjedhjet vendore të 14 maj, ndërkohë që një pjesë të tyre sigurisht janë shprehur pesimist për situatën, por zoti Saljani, zonja Jorida Tabaku, gazetar Bardhi, kam bërë thirrje që Partia Demokratike sigurisht është pika që të bashkohet, mos shoj më tej, le të themi, proceset e tjera elektorale brenda saj, por fokusin kryesor ta ketë pikërisht për të bashkuar dhe për të gjetur një paketë e cila do të bëj bashk pra të gjithë demokratët, deputetët e Partisë Demokratike të mbajnë përgjegjësi të gjithë drejtuesit politik ka deklaruar zoti Saljani, ndërkohë që Jorida Tabaku ka theksuar se nuk është koha që të shkojmë më tej me procese, por të ndalim, të diskutojmë me demokratët, të diskutojmë me deputetët për të gjetur gjuhën e përbashkët, që Partia Demokratike të mos pësojë edhe një disfat tjetër si pasaj në zgjedhje parlamentare të vitit 2025. Pra duhet thënë një zëri, të gjithë e pranojnë se tani më duhet reflektim mes tyre, duhet bashkim mes tyre. Ndonëse për shembull siç është zoti Palok, ai nuk ka planuar që zoti Berisha të jap tërheqjen, pasi sipas tij kjo gjë do ta dëmtonte akoma dhe më shumë Partinë Demokratike, ndërkohë që tërheqjen e zoti Alibeaj e ka cilësuar si loj, po ashtu edhe zoti Saljani, i cili ka deklaruar se një pjesë e mirë deputetëve demokrat jo vetëm që nuk kanë punuar në fushat për Partinë Demokratike, por kanë punuar për ta dëmtuar atë. Për më tepër ju ftoj të ndjekim një pjesë të përmbledhur të mesazhit të disa deputetëve demokrat. Unë fakt kam qenë një ndër deputetët e para që kam reaguar, kam pritur që numërusit vëzhgues të Partisë Demokratike të mbaronin punën, sepse kanë qenë më vërtet momentet vështira, edhe për të falenderuar dhe respektuar punën e tyre, unë kam të njëjtin qëndrim që kisha që në fillim shtatorit. Kam bërë thirrje për të gjithë ato që janë sot në Partinë Demokratike, pa rëndësi ka që mendojmë ndryshe, që Partia Demokratike duhet të ishte bashkë dhe duhet të kishte një ofertë unifikuar në zgjedhjet lokale. Kam bërthirje vazhdimisht që secili prej nesh mendon të më shumë se interesat e veta personale. Kam bërthirje që Partia Demokratike duhet të ndryshonte mendsinë, duhet të ndryshonte ofertën, duhet të ndryshonte sjelljen, duhet të ndryshonte në shumë gjëra. Dhe në këtë moment un kam kërkuar që ne vet mos përsërisim gabimet e të shkuarës, ne të reflektojmë, të mos vazhdojmë po njësoj me të njëjtat justifikime, por të kalojmë një proces i cili do kohë, të mos nxitojmë të futemi nga një proces elektoral në tjetrin, po të japim kohë së pari demokratëve dhe së dyti vetes për të parë se ku ne gabuam. Është e vërtetë që në këto zgjedhje kanë qenë problemet e zakonshme të përhershme të zgjedhjeve që organizohet nga Partia Socialiste. Problemi vjedhjes votës, i krimit, i korruptimit, të cilët kanë qenë aty këto 10 vitet e fundit. Po unë besoj që nëse ne do kishim pasur një ofertë unifikuar, nëse ne do kishim ndryshuar ofertën e Partisë Demokratike, nëse ne do t'i kishim lënë vendin jo mlefit, jo lumit, jo sulmit, jo përçarjes, por bashkimit dhe ofertës Partisë Demokratike në një, unë mendoj që situata sot do ishte ndryshe. Kanë besoj diskutime në lidhje me këtë. Unë mbrëm jam takuar vonë me zotin Gazmend Bardhi për ta diskutuar dhe jemi akoma duke diskutuar se kush do të jetë mënyra se si do ta anashkalohet ky ngërç. Për mua ishte e papritur dorëheqja e zotit Ali Beaj, në fakt nuk isha dhe unë e disponueshme për ta takuar zotin Bardhi në ato momente, por të siguroj që çdo hap që do të ndërmerret do diskutohet me kolegët, çdo hap që do ndërmerret do diskutohet me demokratët. Po ja u them edhe një herë që nuk është keq që të kesh ambicien politik, po në këtë rast për mua ambicia kryesore ka qenë dhe është ajo e demokratëve, asnjë ambicie personale. Ju jeni gati ta drejtoni partinë? Koalicioni Bashkë Fitojmë mori 500 e ca mijë vota.
në një vënd ku thash u bëj gjithë shka dhe zdua t'i numëroj, pa pasur komisioner, pa pasur numërus, pa pasur sigël, pa pasur financim, pa pasur asgjepra. Kështu që le t'i bëjmë analizat si që duhet, me gjitha të edhe njerë ju a them, unë jam nga ata që nuk po e them sot, e kam thënë më se një herë, që ne e njohim realitetin. Ky është realiteti, kjo është qeveria. Rama do bëj çdo gjë, edhe më tej se kaq, për të vjedhur, për të manipuluar, për të marrë në çdo mënyrë zgjedhjen. Ora duhet të lurisni që ne jetojmë në një vend ku nuk bëhen zgjedhje. Dhe jo, të vini të thoni, a do jepni dorëheqje ju. Ora duhet bërë një analizë tash, bëjni analizë tamam dhe vejani gishin Hajdutit një herë, pastaj thoni si do ta zgjidhim. Hajduti është ky, po duhet i ktheheni Hajdutit një herë gjithë. Të gjithë ju. Ore zotri, unë paktën për këtë pjesë jam koherent. Të njëjtat gjëra që po ju them sot, i kam thënë dhe atëherë, edhe për Bashën, nuk e kam bërë fajtor Bashën për vjedhjen dhe manipulimin e Ramës. Prandaj duhet keni të gjithë, duhet keni një pikë të parë. Ja ikëm ne. Do vinë tjerë, do i vjedhi prap Ramat, do i themi ja të ikni dhe ju. Ore dhe të vinë, ore kush do të vimër, të vi ta provoj. Kush të doj, të vi ta provoj. Por le t'japi zgjidhjen, thot, Ed Paloga ka këtë zgjidhje. Bëhem unë kryetar partije dhe unë e marë pushtetin kështu. Ka përpjekje dhe do të ketë përpjekje që se cilit bëhet kryetar, të marrë një kryetar, njëri të marrë një rrogë në parti, njëri të marrë një rrogë në parlament. Nuk do zgjas më shumë se sa 2 orë për të marrë. Unë jam i variantit, po ja u them edhe këtë. Varianti që unë mendoj, është që të gjithë deputetët e opozitës duhet bëjnë mbledhje, të gjithë deputetët e opozitës duhet mbledhen bashkë dhe duhet gjejnë zgjidhje spari në raport me atë që krijojnë perceptimin publik, së dyti nëse nuk ka interesa të përbashkëta me demokratët e bazës, nëse nuk kanë më interesa që opozita të fitojë, por kanë interesa të krijojnë perceptimin që Rama të forcohet akoma më shumë, opozita duhet bëjë një organizim të ri, pavarësisht se ligjërisht që në momentin që jep dorëheqjen kryetari i grupit me rregulloren e kuvendit, jam po themi përfaqësuesi i si kryetar grupi, si nën kryetar i grupit, po me funksionet e kryetarit, nuk do të marr asnjë hap të tillë derisa të krijohen të gjitha urat e komunikimit për të bërë të mundur që opozita të bashkohet. Nëse ka interesa personale dhe çarje dhe fragmentarizim për të marr funksione në ditët pa diskutim, në një nga ditët më të vështira për opozitën, që të gjithë elementët nuk jetë që kanë bëjnë me mungesën e zgjedhjeve të lira, por unë nuk mund të them që ne nuk kemi përgjegjësi. Se cili prej funksionarëve të lartë të Partisë Demokratike është përgjegjës derim një. Se cili prej demokratëve që ka sakrifikuar, sakrifikon, që përplaset, që dhunohet, që gjobitet, që përdor dhe mban në kurrizin e vetë gjithë represionin e shtetit, janë heronjë të këtyre zgjedhjeve. Të gjithë ne të tjerët që luftojmë për funksione personale, jemi turpi i opozitës edhe ka që kisha për të thënë. Demokratike për situatën kampin opozitar, unë të falenderoj Arestina, ndërkohë që duhet ndalem pak edhe të kolegu Ervin Koçi me cilin biseduam në nisje të edicioneve a dy sot për rendin e ditës në parlament. Vin, nuk e di nëse u arrit do të diskutoj diçka nga pikat e rendit ditës, po kam përshtypjen që ona e zgjedhjeve pushtoi sot vëmendjen në seancën parlamentare. Duke qenë se dy pikat e rendit të ditës ishin diskutuar në seancën e mëparshme të fundit të zhvilluar, pra në mes të muajit prill, sot ishte vetëm miratimi i tyre dhe rendi i ditës si kuvendit të Shqipërisë kaloi, më themi, flesh me njëherë. I pranishëm ishte edhe vetë kryeminist Rama, i cili erdhi vetëm për të miratuar, për të votuar dy ligjet, për të dhënë aprovimin e tij, dhe pas kësaj kaloi në diskutime të çështjeve jashtë rendit të ditës, që sigurisht, siç e përmend edhe ti Kris, vëmendjen kryesore e kishte çështja e rezultatit të zgjedhjeve të 14 majit. Një fjali mbajti dhe zoti Dule, kryetari i partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut, si parti brenda koalicionit Bashkë Fitojmë, që propozoi zotin Alfred Beleri si kandidat për Bashkinë e Imarës, në cilën rezultoi fitues, por dhe prapahekurave. Sipas tij, zoti Beleri është marrë peng nga ana e qeverisë, është arrestuar në mënyrë pa drejtë dhe kërkoi që nga organet e drejtësisë, nga institucionet e drejtësisë, që të veprojnë në mënyrë të drejtë për të liruar zotin Beleri dhe të i jepet mundësia që të ushtrojë funksionin e tij si kryetar i Bashkisë së Himarës, pasi tashmë zgjedhjet kanë përfunduar, por zoti Beleri nuk mund të ushtrojë mandatin e tij sa kohë ndodhet ende prapahekurave. Nga ana tjetër, kishim edhe një fjalim të zotit Taulan Balla, i cili u ndal tek bashkëpunimi me opozitën, ku nënvizdohet që pavarësisht fitore
orës së 14 majtë, sërish ku vendi të vijoj punën me anxhetën e tij dhe i nevojitet një bashkëpunim me opozitën për të miratuar një sër çështje si çështjet e reformës zgjedhore, pra vendin e punë të Komisionit për Reformën Zgjedhore, miratimin e paketës së despionizimit, siç e konsideron majoranca, nismat për dekomunizimin e funksioneve të larta qytetërore dhe funksioneve publike. Gjithashtu u ndal edhe tek çështja e zgjedhjes së avokatit të popullit, duke nëmbizuar që ditën e hënë do kërkoj në grupi parlamentar i Partisë Demokratike që të vijoj puna për zgjedhjen e avokatit të popullit si institucion tepër të rëndësishëm dhe nevojitet domosdoshmërisht bashkëpunimi me pakicën parlamentare pasi është një votim që kërkon shumicë të cilësuar votash. E qartë vini. Unë falenderoj shumë për gjitha detajet dhe informacionet që na ke përcjell nga seanca e sotme në Kuvendin e Shqipërisë.